السلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد të ndëruar vlezër dhe shumë të dashur dhe shumë të shtrenjt vlezër musliman lejnë Allahu Gjeleshanuhu ky mësimi jon si që kemi bërë traditë dhe kemi një zakon i cili është se mësimi elhamdulillah është i shkurtër jo se është keq me ne të më mezhlise dhe me i zjatë mezhlise por se neve kemi hecë me parimin që ato që të thuhen 15 minuta, 20 minuta në njërë të thithim dhe të imbajnë mendë dhe të vejmë praktik me lejnë Allahu Gjeleshanu se sa ta ndjeshim shumë materialin edhe ta plëcojmë, ta zgjasim shumë mësimin edhe nuk është se imbajnë mendë dhe më thënë diçka pastaj ose nuk imbajnë vetë mendë që i thënë me lejnë Allahu Gjeleshanu këtë do tjetë mësimi i fundit nga temat që janë për në hapsirën e vëzërisë. Dhe si që njoftohë edhe ditët që kaluan, insha Allah, të ejten që vjen, të ejten që vjen, do të fillem një tematik të re që besoj se do tjetë shumë e dobishme dhe është e nevojshme, dhe më thonë, sidomos edhe për të rinë që vinë gjami, po edhe për në tjetërit, që të përkujtojmë edhe të tiri freskojmë gjërat prap do të mbajnë formën e namazit të profetit alejhi salatu vesselam. Me të vërtet neve kemi vënë re në xhami që ka edhe njerëz ose vëllezër që janë vjetër në xhami domethënë, por se ka ndonjë diçka te namazi që ka nevojë të përkujtohet ose të rifreskohet ose të forcohet edhe ta korrektojnë domethënë. Këtë gjë do ta marrim sipas argumenteve edhe do të shohim disa trajtime që kanë bërë dietarët e Islamit, do t'i shpjegojmë ato që janë me dy mendime ose me një mendim argumentet që kanë shpalos, mund ndalemi tek madhështia të vlerë e namazit, të madhështia e surës e fatiha, të kushtet e namazit, të gjithë me radhë, më thënë, edhe dhe këllëvizit për kacës se si kryen ato, si që është, më thënë, si pas traditës profetike me lejnë Allahu Gjeleshanuhu. Kjo mbetet për të ejtën e ardhshme, pëse të tjetë mësimi plotë. Por kemi thënë, do të mbajmë me temat shkurtra, cilë variojnë tek 20-25 minuta maksimumit, më thënë. Që të kemi kohë të mjaftueshme që edhe neve të përfitim atë që është e nevojshme me përfitim dhe të mbajmë mend gjërat të cilat i themi. Se çfarë kuptimi ka pastaj? Themi gjëra dhe nuk i mbajmë mend ose nuk na kujtohen sa dalim te dera e xhamisë. Sot me lejnë Allahu Xhelashanu kemi një temë të fundit e cila është tema e butësisë. Tema e butësisë, butësia që duhet të kenë muslimanët jo vetëm me njëri tjetrin, se kjo është as nuk diskutohet, por se edhe me të tjerët që janë jashtë rrethit të muslimanëve, ne duhet jemi të butë dhe duhet jemi shumë të qetë me lejnë Allahu Xhelashanu. Ku e mora unë këtë edhe ku e gjeta unë këtë? Pra, nga e kemi në piknisën, sot do rrim vetëm me një hadith. Vetëm me një hadith do ta komentojmë pak me 2-3 shembuj nga Kurani famlar. Dhe keni për ta pa me lejnë Allahu Xhelashanu se kjo është rruga e profetit alejhi salatu vesselam. Dhe kjo është sjellja e gjigantit të njerëzimit dhe i më të madhit profet pra që ka qenë Muhammed Mustafaja, paqja e Zotit qoftë me të, o Zot dërgoj salavatet dhe selamet tona. Atëherë ka ndodhur në kohën e profetit alejhi salatu vesselam, siç tregohet, ishte me Aishën radiallahu anha, Zoti qoftë i kënaqur me të, banesën e tij. E tek i dërgumi Allahut, mos u çudit kur tani djosh që hynin jo vetëm musliman, po hynin edhe jo musliman, siç kanë hyrë këtë radhë, kanë hyrë disa çifut, kanë kaluar aty disa çukur. Kanë ardhur pra për tek profeti alayhi salatu wasalam disa çifut hebrej, nuk ishin musliman. Dhe kur kalojnë, vin tek profeti alayhi salatu wasalam, i thonë Esamu alejke, Esamu alejke. Neve si themi Esselamu alejke, ose Esselamu alejkum. Paqja qofë me ju, paqja Allahut qofë me ty, qofsh në mbrojtjen edhe në paqen edhe në mirësin Allahut. Esamu alejkum, që mutimi ka, vdekja qofë me ty, ose Esam i thonë arabët një gjarëbri, pra hej ose gjarëbër, si me thonë të pizkov gjarëbri, ose vdekshë, si me thonë, kuptimi. Kuptimi kësa gjarë, vdekshë. Direkt, dhe më thonë, të mortë, mortë janë si që themi njeve në gjuhën tonë. Profeti alejhi salatu wasalam e dëgjoi, po bashkë me profetin ishte edhe Aisha, e cila ishte pas perdes pra, radiallahu anha. Atëherë bashkë shortja, për burin e vetë, për profetin alejhi salatu wasalam, kur dëgjoi, aq më tepër që ky nuk ishte burr do si do, po ishte i dërgumi Allahut, ai që tha neve njeriu më i madh, njeriu më i dashur i Allahut. Ky njeriu që respektojnë edhe duke
prej shumë besimtarë, atëherë, ai isha direkt kërceu nga ndjenja e dashurisë dhe nga ndjenja e respektit që kishte edhe për bashortin, po edhe për dërgumin e Allahut në radhë parë para se me qenë bashort. Qa thot? Thot, wa alaikum salam wa lahna. Edhe mbi juve, qoftë vdekja edhe mallkimi i Allahut. Ja ktheu, ai ishte nga mbrapa perdes. Ndërsa profeti alayhi salatu wasalam, i dërgumi i Allahut, qa thot? Thot, mehlem ya Aisha. Nga dalë, ndalu Aisha, ndalu, i foli Aisha se radiallahu anha, ndalu Aisha, inna Allahe ju hibbur rifka fil emri kullihi, sepse Allahu Gjeleshanu e donë butësim në gjithë të qështje. E pëlqen që kur bëhen gjona, po bëhen me butësi, janë gjona që i donë Allahu Gjeleshanu. I thotë e i dërgumi Allahu të jeritume, po nuk e dikjove ti thotë se qafan ato për ty, pra ato dëshirun vdekë, malkun të. I thotë e digjovo, i shetotë edhe unë jam theva për gjinjën, i thashu aleikum edhe për juve qofë dhe një i ta gjopra, u aleikum. Pra ndaj, si regull islam është që, kur besimtarët japin selam, selamu aleikum, i thushu aleikum u selam, ose në mëtë njërë, o rahmetullah, ose në mëtë njërë e berekatë. E nëse jo besimtarët japin për shëndetje, pra, me i thonë vetëm u aleikum, jo wa alaikum salam, wa alaikum, sepse ndodhë që mund të të japit metalin. Muslimani se je metalin se gamë, po tjetëri mundet që të të japit edhe me kuptim të kejtë, edhe fletë me përdhomë diçka pra që do me të rëndu ty, do me të irritu, do me të futë sikletë edhe mundim. Atëherë neve themi, wa alaikum, për mos besimtarët, në momentin që ato përshëndesin pra me këto fjalë, që nuk ka çudi pra që të jenë sikur se edhe këto fjalë që i thon këto hebrej profetit alayhi salatu wasalam. Tash i tek ky hadith që ndalëm ne me pra që është një histori shumë domethënëse dhe shumë e bukur që neve na mëson, ka disa çështje që neve shkurtimisht ne i prekim. E para fare i herë, ajo që thon ne, si ka mundësi që edhe çifutët hyrën tek profeti alayhi salatu wasalam. Neve duhet kemi parasysh si musliman. Neve Allahu xhaleshanu humbi punën, tregtin, ushqime, me një kitabin nuk ne e ka ndalu, edhe me tjerë nuk ne e ka ndalu. Madje neve sotin në mëzit që neve t'jemi drejt, nuk ju ndalon Allahu Gjeleshanu që juve t'cilën i mirë dhe t'jeni drejt me mosbesimtarët, nësa ato nuk ju luftajnë juve në fentuj, juve t'u t'jeni drejt dhe t'jeni mirësjellshëm edhe me disiplinë, me kulturë me tonë. Kjo është pjesë e moralit edhe e fesë tonë. Ti duhet të rish me atë që nuk është besimtar, duhet t'ani gjosh. Sepse ti duke nejt, ti jep atit mundësin që të kuptoj të vërtetën, a i të fitoj diçka nga islami, nga thirrja, nga dobishme, a të gëzon ty që i shoku jot që nuk është besimtar nesër tjetë të zjarën e gjenimit edhe tjetë i humbi, jo. Atëherë, nëse a i nuk t'i gjon ty, nëse ti nuk rrime te që t'i klasësht i tregojsh diçka, nëse ti nuk rrime babën tatë dhe menonën tatë me i tregu diçka, nëse ti nuk rrime fëmijën tatë me i tregu diçka, nëse ti nuk rrime me gjajën, me qunën e gjajës, me qunën e hadhës, apo me qunën e tezës, ose me fisin ta, atëherë, kur do t'a kuptojnë ato të përtetën dhe kur do t'a një gjojnë ato një fjallë të mirë për teje? O vla imi, nëse dikush është i smurë në zemën e ti dhe në shpirtin e ti, po që se doktori nuk e pretë, atëherë, ku do e që i shërimin e? Ku do e që i rrugën? Nëse del doktorit e spitalit dhe mjullë derën edhe thotë, kënejën të disë ka përtarë njëri me u vizitu, ku do e që i shërimin të njërës? Atëherë, e një të situata. Pra neve rrimë, jetojmë, neve bëjmë bise, ku e mora unë këtë? Se mos po them gjëra cilët, me ndonë dikush se po i sel nga vetë e inë, absolutisht jo dhe e zëtë ndërru. Profeti alayhi salatu wasalam në hadithet vërteta, ka shku për vizitë të qifutët, ka shku edhe ka hëngër ushqim të qifutët, gjithashtu ka pas biznese ose si me thonë ka punu të rekti, besimtarët edhe qifutët me dine që të gjithë. Gjithashtu a i ka hapur derën e dialogut edhe derën e bashkë vizetimit ka përë dhe debat me to, të cilat neve Allahu Gjeleshanu në i tregojnë qartë azi kuranin famlartë dhe thotë, në gjuhën e profetit alayhi salatu wasalam, kul hel indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, thuaj o Muhammed atyre, po si do ja thot, po duke e papra, duke e taku, thuaj o Muhammed atyre, a keni ndonjë dije të saktë, ndonjë argument sakt që të na nxjerrni, të na e thoni? Pra i ka hap derën dialogut edhe atyre që janë të feve të tjera, ose
i mëson profetin alayhi salatu wassalam dhe i thot kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, nëse ju më thoni të vërtetën në atë që pretendoni, atëherë më jepni argumentin e juaj nëse po thoni të vërtetën. Këto janë ajetet e Kuranit që neve po i lexojmë. Prandaj do gjesh që profeti alayhi salatu wassalam u mor jo vetëm me besimtarët, por u mor edhe me mosbesimtarët, derisa diskutoi me to çështje edhe të vogla deri tek çështjet më të mëdha. E dikush prej tyre u bë musliman edhe pati alhamdulillah rezultate të mira dhe pozitive, dikush prej tyre tha nuk dua të pranoj Islamin edhe vazhdoi jetën e tij ose rrugën e tij, por se neve duhet të japim pra mundësinë edhe duhet që neve t'ju tregojmë të tjerëve fen me sjellje, me veprat tona, por edhe me fjalë edhe me argumente pas të diskutohet. Atëherë i thanë Esamu Aleikum, i thanë vdekja, ose të hëmër të mordja, ose vdekshë. Në vend vdekshë, vdekja qofë me ty, pra ka fjalë më dronë. I thanë profetit Aleik Salatu Selam. Ndërsa Aishja, radiallahu anha, kure dëgjoj, normal femër, kam djenja më shumë, se sa që kam gurat, aq më tepër që bëhej fjalë për bashortin e saj, po aq më tepër që bashorti i saj nuk ishte njëri do si do, po ishte i kërkuar i Allahut, njeriu më i dashur i Zotit, thot, wa alejkum usam wa lana, ja ktheu dysh, dhe një që i bon ato, kjo ktheu dy, pra dy fish, ju hakmor dy fish. Atëherë profeti alayhi salatu wassalam thot, mehle, ja Aisha, me kujdes, ndalo Aisha, nuk është kjo tradita ime, nuk është kjo rruga ime, nuk është kjo përgjigja ime, nuk është pra kjo metoda ime që unë përdor me njerëzit dhe nuk është kjo rruga profetike, dynore që mu ma shpalli Allahu të leshanu. Edhe unë sot këtu, juve vlezër të ndëruar, edhe këdo tjetër, e sfidoj edhe i them, merë një gjithë historinë dhe të gjithë jetë shkrimin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Edhe ju lutëm gjeni, vetëm një herë këtë thoni shprejhje, që ty ta prish shpirtin, ose ta prish qefin, ose ta lëviz zemrën për keqin. Ose të bënë që të ndjehesh keq. Vetëm një herë, 23 vjetë shpallje junore, edhe hadithe profetike që burojnë nga profeti alayhi salatu wassalam, 100.000 sahabë që transmetojnë prej ti, e askush nuk nga ka të regu në jeve që një herë këtë thoni fjallë keqe profeti alayhi salatu wassalam, ose t'i ketë hynë hak dikujt, ose t'i ketë përçmua dhe t'i ketë shakët, t'i ketë ofendu dikant, ose t'i ketë hakmar me më t'keqe, akoma. Pra, profeti alayhi salatu wassalam dhe në jetë haptazi dhe qartazi, që kjo është modeli, si që në e ka dhënë edhe Allahu Gjeleshanu në Kur'an. Faraoni ishte frasës, ishte kriminelli, ishte njeri që njeri zum qarë dhe i pa drejtë, ishte njeri që gratë, e popullit të dobët të Izraelit i kishte përdhosa dhe i kishte shëndëruar. Ishte njëri që fëmijët e vegjel, imagino me vra fëmijët e vegjel, i kishte myt, i kishte vra, bote qatë do të diktatori më i madhi njerëzimit që ka pa në i herë, edhe nuk i kërkote do të kushë logarise i myste, e dërë të gjakur lumë, i shkelte të gjdo gjo, i kishte blenë me lek, i kishte blenë me forcë, me dhunë, me pushtet, me gjitha, i kishte myt, kishte morë fund nga gjitha anët, me gjitha të, kishte pohua Allahun e të gjitha me radhë, me gjitha të Allahu Gjeleshanu i thot Musajt a.s. i thot fëkula lehu kaulen lejnën la allahu jetë dhe kjeru e u jakhsha. O Musa, o Harun, kër shkoni të faraoni me juve me i paracit të drejtën edhe të vërdetën fena Allahu, thoi një fjallë të but, thoi një fjallë të qep, thoi një fjallë të ëmbër, se në basa a i përkujtohet ose kthehet pra dhe bëhet njëri që e ka frikë Allahu Gjeleshanu. Kthehet edhe bëhet njëri që e ka frikë Allahu Gjeleshanu. Po mirë, Allahu Gjeleshanu nuk e dite për shembull dhe i gjithdijshmi që faraoni s'kishe për të bo asë ditë musliman, edhe do mbyste dhe i vite ujë deri këtu edhe në atë moment prap me menje malsi të vazhdojtë edhe do thote që unë besova Zotin të cilin besun benu Israelit edhe nuk e thirin a jero Allah edhe në momentin më kritik i jetës ti pra që ishti duku mytë e pa që e mytin diti me gjithu shtri e shkatroj Allah i kishte pa edhe argumentet gjitha pa mirë i gjithdishti Allah u gjithë nuk e ditit që kjo nuk do këthete kur me gjitha të neve në elam kuran që edhe i që është zuhum qarë edhe i që ti nuk prep që të ndroj pra ti ke e moralin ta edhe ti ke sjelin ta e fekula le u kaule lejnë ju të dërguarit e Zotit thoni fjalë të ëmbël dhe fjalë të mirë, basa i kthehet, basa i përkujton, basa i friksohet, Allahu xhalla xhelaluhu.
Kur i thon dikujt për njerëzve të voçën, i thon kush është magjia e lejuar, a ka magji të lejuar, kush është magjia e lejuar, pra që nuk hyn gjinom. Tha, gjopë se ka magji të lejuar, atëherë ajo është fjala e bukur dhe fjala e mirë, ose dikush tjetër tha, busjeshje që ti dhuron vllajt tatë. Me ja dhoni busjeshje të shkruhet sa të ka ke Allahu Xhelalushan. Atë kushtoj gjopë se i qeshe i rja, unë tashi, i qeshe i rja tjetë për e zë musliman, me të më të falë, ca. Atë kushtoj një asë i gjopë për Zotim, shkruj sa të ka ke Allahu Xhelalushan, unë qopë se është e sinqerë. Kur i shkoj dikush i flet, një dietar i Islamit edhe i flet ashpër. Fillon duke i fol, duke e përshku, duke e shaj. I thotë o vllai im, thotë. Për Zotin, thotë. Allahu Xhelalushanu njeriu më të mirë Musa i të alayhis salam. I ka dhënë një mësim shumë të madh, thotë që njeriu më të keq faraonit, më i fol me fjalë të urtë, thotë. Vallahi, thotë, as ti nuk je më i mirë se Musa, edhe as unë nuk jam më i keq se faraoni që ti të flasësh mua në këtë mënyrë. Që sa bukur e kapi pra këtë edukat kuranore dhe këtë moral hynor të zbritur prej Allahut Xhelalushanu. Prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam i thotë: "Mehlen ya Aisha, kujdeso Aisha, ndalu, mos vazhdo më. Nuk është kjo rruga profetike pra që t'ia kthesh me dashur, edhe me të keq, edhe me pa moral ose pa edukat dikujt sado i keq ose i vrasë ti ndaj." Pastaj na jep neve profeti alajhi salatu wasallam rregullin edhe parimin që neve kur nuk do të harrojmë. Allahu Xhelalushanu butsin e ka qep në çdo gjë, si në çdo gjë. Po ja në çdo gjë qoftë edhe natyrim, si natyrim. Po mira, nuk jemi neve dëshmitar të një hadithi shumë të madh që e kemi dëgjuar disa herë nga profeti Alayhi Salatu Wassalam. Në momentin kur ishte duke falë teravih, i fali natën e parë, i fali dhe natën e dytë në xhami dhe natën e tretë kur mblidhen besimtarët, ai largohet nga xhamia dhe thotë që faluni nëpër shtëpiat e juaja dhe nuk i falim më teravih në xhami dhe as me xhamat, pse? Sepse tha, kam frikë se mos ju bëjë në obligim. Pra me qetësi, me butësi. Me qetësi, jo me mbingarkesë, jo me ashpërsi. A nuk kemi neve dëshmitar të një hadithi tjetër kur profeti Alayhi Salatu Wassalam qëndronte dhe i vit tre të rije dhe njëri prej tyre i thotë, ndërsa unë thot, djalë i ri, për hir të Allahut thot, nuk martohet kurrë, thot e kam bërë haram vetveten time, vetvetes time martesën. I dyti çfarë thot, ndërsa unë thot, vetvetes time për hir të Allahut thot, si shej adhurimin e Allahut Xhelalushanu thot, unë thot gjithë jetën time kam për të agjëruar, nuk kam për të lënë asnjë ditë pa agjëruar. Ndërsa tjetri që thot, ndërsa unë thot gjithë jetën time thot për hir të Allahut thot, kam për të falë çdo natë, nuk do e lej as natë namazin e natës. E profeti Alayhi Salatu Wassalam i dëgjoi. Dhe i tha, ndërsa unë tha që jam i dërguar i Allahut, martohem. Ndërsa unë që jam i dërguar i Allahut, ka pjesë të natës që falem, edhe ka pjesë të natës që flej. Ndërsa unë që jam i dërguar i Allahut, ka ditë që agjëroj dhe ka ditë që nuk agjëroj. Po e të fjalë për agjërimin na file. Atëherë e vëllezër të nderuar, thotë profeti Alayhi Salatu Wassalam, jo vetëm juve thotë, po kushdo që zgjedh rrugë tjetër dhe metodë tjetër dhe mënyrë tjetër përveç kësaj metode që është rruga ime që sapo ju thash, që njeriu më qeni mesë pa u pingarku, edhe pa sforcuar vetëm, edhe më qeni qetë dhe i butë në çdo gjë, atëherë thotë, ai thotë nuk është prej meje që zgjedh traditë tjetër edhe rrugë tjetër përveç rrugës së profetit Alayhi Salatu Wassalam. Allahu Xhelalushanu e don butësinë në çdo gjë. Ka disa ajete në Kur'an që ta mbyllin me njëna Allahu Xhelalushanu. Mos i harroni se për Zotin janë shumë, shumë të mëdha. Ajo që më ka bënë me menu para disa ditësh, po e menosha me veten time dhe vite keq me veten time, se çdo kush duhet ta menojë me veten e vet çdo besimtar dhe çdo besimtare. Ka disa ajete në Kur'an që thot Allahu Xhelalushanu, "Inna Allaha yuhibbul muhsinin." Allahu i do bamirësit. Wallahu yuhibbul tawwabin. Allahu Xhelalushanu i don ata që pendojnë. Dhe Allahu Xhelalushanu i don ata që pastrohen. Allahu Xhelalu i don ata që janë njerëz të mirë pra dhe të devotshëm, vepër mirë. E Allahu Xhelalu pra i don disa kategori njerëzish që i ka përmendur Kur'ani. Po mirë vëllezër, kur kaloj këto ajete kështu se është me gjithmend që me uni, domethënë edhe me menu me veten tatë. E lexove të parën, Allahu Xhelalu i don ato që pendohen. Menoj herë ke vetja jota, a shef vetët për atë që janë mendimtar apo? Që pendohen, sa herë që bëjnë mëkat pendohen, vallai kam frikë se nuk jemi. Kam frikë se nuk jemi. Atëherë e thonë tek ka jetë nuk ju kam. Ka bajë një tjetër Allahu Xhelalushanu i don bamirësit edhe ato që janë vepër mirë, muhsinin.
i bëjnë mirë tjerëve, jo me i bëjnë keqë që nuk bëhet pa, po i bëjnë mirë tjerëve, i bëjnë mirë vetë vetës vetë dhe komunitetit dhe familjes e tjetër me radhë. A je këto, pa ima, po si je këto? Duket se si je këtë një asë. Allahu i do ato që janë pastor, pastorin shpirtin, pastorin dhe trupin, po këtu a i hytja për nuk hytë, duket se asë për nuk qeko. Allahu i do ata të cilët pra janë të drejt, a je i drejt, apo si je i drejt? Në mirën pa i njëgjëm gjitha jetet edhe marun gjitha jetet ato persona që i do Allahu Gjeleshanu. Po ti ku ja, jetë me në event të se gjele jashtë dashurisë Allahu të nduke. Ti bashkë me mu, nduke të se gjele më jashtë. A nuk është për të arkeqe dhe për të friksuj që neve nduke të bëjmë pjesë, apo bëjmë pjesë nuk e diva Allah i dhëtë me pa mirë neve me vete tona. Si që dhe Allahu Gjeleshanu ka një cilësi tjetër që urren, i urren gënjeshtarët, i urren ato mashtrusë, i urren kileqarët, i urren mëkatarët, ato cilët nuk morin munimin, më opendua dhe më këthyn rukë mbarë, i urren njerëzit e këqi që kanë vese dhe që kanë mëkate pra, të cilët nuk morin asë përpjekje më të vogën, si vendim me vetën e tyre që me ndryshu se më opendua Allahu Gjeleshanu. Pra vlezët në rukë, Allahu Gjeleshanu e do butësin edhe do mirësin e qdo vend. Po ju them vetëm një diçka, është detyrë për çdo musliman që në disiplinën e tij dhe kuranin e tij të shënojë gjërat e mos ta harrojë këtë butësia. Butësia se kjo është rruga e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sidomos për ata të cilët janë thjesa ose janë hoxhallar ose janë zonzdije ose kanë mësuar diçka më shumë se sa njerëzit e thjeshtë ose besimtar e thjeshtë. E me këtë rrugë ne duhet të ecim me lejen e Allahut xhaleshanu. Sot e mbyllëm këtë barkun në mësimeve në hapësirat e dashurisë dhe të vllazërisë për t'ia lënë radhën me lejin e Allahut xhaleshanu mësimit për formën e namazit të profetit alayhi salatu wasalam. Zoti ju nderoj dhe Zoti ju shpërblet Zoti këto minuta që ne jemi bashkë. Ju ashtu ju me për sevap edhe ditën që do dalim para Allahut xhaleshanu të kënaqemi me njëri tjetrin me mirësitë që na fali i madhi Zot për një vepër si kjo pra që me dëgjuar dy hadithe ose dy ajete. Për hirtë Allahu Gjeleshanu, Zotë ju ndëroftë dhe Zotë ju shpërbleftë. Amin.